letëgjejmë raportin e masave të atomeve në një reaksion në të cilin bakri reagon me sulfurin që të fitohet sulfidi i bakrit. Ne pra do të zhvillojmë këtë eksperiment për këtë qëllim. Tri fleta të bakrit i peshojmë në peshore, e para 1 gram, e dyta 2 gram dhe e treta 3 gram. Pastaj i fusim në tri provza të mbushura me pluhur sulfuri. Kur përfundon reaksioni, sulfidet e bakrit largohen me kujdes nga tubat e testimit dhe lihen të ftohen. Pastaj i marrim ato dhe i peshojmë prap. Do të shohim se peshat e tyre do të jenë e para 1.25 gram, e dyta 2.50 gram dhe e treta 3.75 gram. Si të shohim, raporti në mes masës së bakrit dhe masës së sulfidit të bakrit në të tri rastet është gjithnjë i njëjtë, pra 0.8.